besimin të qytetarë do të me fitu për mes metoda dhe mjetëve që ti i zjedhë. Nëse 51% të kanë donë besimin që ato mjetët që ti për i përmenë, jenë konë të sakta, ti nuk je kërkush me vlerësu ato. Ose mund është me vlerësu... E ti pu, a? E ti pu? Jo unë, qytetari. Ti vesha e vlerësuve? Qytetari. Vesha e vlerësuve veprimet e opozitës. Jo unë, qytetari. Thash, nëse këta... Po dhe një më shutonë dhe ti. Po dhe një më shutonë dhe ti. Një debrane, që është mos qërë nga kur të sulmo zavend së kryministri? Ermal. Proporcionaliteti... A bën vetëm prej fillimit. E merr pagortën edhe shkyn. E vërtet. E merr shkyn. Çdo që shkyn. Prit. Ky shkon, me protestu për këtë punë. Çore ku shkon besimin në fund? Vetëm shefët atje. Kaj fojnë e bën, edhe shkon shefët atje. E në sulmon me... Dhe e po sulmon. Jo, jo, që ku shkon fund atje? Këtë shefët. Që ku shkon shefët, sepse u kon punë organizume, e mendu me shumë mirë për këti. Shumë e mendu me mirë për këti zotnis, me prodhu këtë kaos. E tash njerëz, çore. Tu s'ka pos dhun, dhunën çu kush e fillon? Ai njeri është vras me potencial. Me shishe. Kush më rrot vras? Çaj zonë kryeministri, gjun me shishe, bestik, bestik me kry. Drejt kry e sulmon njerin me shishe. Me shishe xhomit. Çu vrasës, tutëm. Vras dëgjoj. Potencial. Ai ka kuptuar vras potencial i cili e gjun njerin me shishe kry. Ai e ka kuptuar. Me shishe kry, ai ka kuptuar çfarë po thon. Me shishe xhomit kry. Po tash, po kush e pruni po? Ju po dëni me shit këtë punë që opozita e kokallosh me. Kush ka bën njëri? Ai prej fillimit, do zëmë Dibran, prej fillimit të provokon situatën. Shkon e merr letrën për deputetës, e shkyn, provokon, gjun me shishe dhe shkon shefën fund atje, edhe keshën bashkë me kryeministin. Do të çdo të njaftë me dush. Dëgjoj, ka ndodhur çka ka ndodhur. Jo, e dyta. Okej. Me çora, Dibran, si çu? Çora s'ka ndodhur. Çora. Çora. Ministri i drejtësisë, krejt kabineti shqiptar është në qeverinë. Po mos e sulm deputet. Mos bëni gol. Shinoni bre këtu, tash më mos bëni për ota. Po ti ka dëshmë se nisi pori, kush e nisi dy. Un po mos më fund argumentoj, ishte lutja. Ne vetëm më dhom se nuk është vërtet. Zoti Ermal, nacionaliteti është Ermal. Tash është problemi kështu. Na e dim, na jemi mazhat politik, spoku na tretë këtu. Nuk ka pos para se mi i vetë vendusja në skenën politike kur dhunë kuvend, kur ofendimin kuvend. Dhunën edhe ofendimet dhe frishtin kuvend i ka pru pikrisht Albin Kurti dhe vetë vendusja. Shkoni më ropa këshyni, këshyni krejt arkivën e kuvendit Republikës Kosovës, prej që eksiston. Prej momentit kur ka hi Albin Kurti dhe vetë vendusja, është ndryshu gjuha, është ndryshu sielit. Edhe këto e në ato që i sielin këtë situatë. Sepse njështë janë isin me menuqje, mënyra vetëmi me kundërvu këtyne, është me monedhën e njëjtë. A o gapi masosh, nuk e di. Mirë po, këtë politikë, këtë lëzike kanë pru që ta njerët. Edhe vazhdojnë me pru, që kjo dhunë nuk o provoku prej opozitës, kështë në mirë dhe djerë prej filimit, që kjo dhunë o provoku prej qeverisë,